A më lejon me ftu se sonte kam një mysafir shumë special, se tash kena me dal edhe tek lufta e Kosharës kena me fol ende, po nuk guxoj me fol edhe për vrasjen e ministrit Ahmet Krasniqit pa e pas prezent njeriun më të afërt sipas meje, por normalisht edhe sipas juve, të Ahmet Krasniqit i cili vjen nga ona jonë, konkretisht nga fshati Pozheran, por që jeton në në Prishtinë. Ka qenë kolonel, ndihmësi i parë i Ahmet Krasniqit, me neve sonte është Fuad Ramiqi e ftojmë me duartrokitje. Ma shumë, ma shumë, sa është i joni. Në më si edhe, faleminderit shumë që edhe. Rama, faleminderit. Duartrokitje edhe një herë se... Kështu si jo buj synë ashta, po në luftë kam pos rol të jashtëzakonshëm. Mirëmbrama mirë se erdhe, faleminderit shumë, baca Fuad që erdhe. Po thras bacë se prej respektit, se kështu je i ri po. Hera e dytë që unë vi këtu në cilësinë e njëjtë, po. shpresoj që herën tjetër do vi në cilësinë Bravo, tjetër. Faleminderit. Kur dush? E treta e vërtetë, e treta e vërtetë. Ta kem borxh, po. Edhe Pas pore po vjen mirë që po të shoh se nëse s'gaboj me shëndet diçka ke mos. Po kom pas disa sfide, po tash inshallah. Shyqyr Zotit, bravo. Në kalume. Po kur jena ndëgju, kom pas kënaqësinë kur kom ndëgju që ka me qenë Naseri këtu. Domethonë unë mezi kam prit të, të vi edhe ta shoh mas një kohe të gjatë që s'jena pa, po edhe disa kujtime për kujtime të i përmend në këto ngjarje që kanë ndodhur. Një njeri që sikur që Naseri është kënaqësi me pas afër, me bashkëpunu, po edhe me bisedu. Po, po cili ka qenë roli, me, tash është keq me thonë në sy, po sipas juve se di ju ke qenë, keni qenë ndihmësi i parë i Ahmet Krasniqit edhe njeriu më i afërt. Po tani e, Roli i Kobrës. Është është vështirë me me kuptu luftrat edhe udhëheqjen e luftrat edhe bërjen e luftrave. Zakonisht se ne flasim me termine ose zhargone ma shumë kështu qysh ju teket atyne, Po në organizimin institucional që ka qenë atëherë edhe në viteve 90-ta, sidomos 98-ën, Ministria e Mbrojtjes dhe Forcat e Armatosura të Republikës së Kosovës dhe synimet që i ka pasën për çlirimin e Kosovës janë bërë planet në disa faza. Dhe në ato faza kanë qenë edhe njësitë që kanë qenë të subordinume prej nivelit të zonave ose korpuseve dhe njësitë operative brigadat edhe më më të vogla deri te skuadra dhe individët. Në kuadër të ministrisë dhe në përgjithësi ka ekzistojnë edhe do njësi të veçanta, edhe njerëz të veçantë që janë ma t'aftë për mi bo disa punë, bile nganjëherë i bojnë punë ma të mëdha se që mundet një brigadë me realizu. Edhe Naseri ka qenë një prej atyre, me disa shokë të vet, që kanë qenë pjesë e këtyre në bazë të aftësive, në bazë të profesionale edhe edhe fizike edhe morale edhe krejt, që kanë qenë të dedikuar për të bërë disa veprime në momente të caktuara për disa operacione më të rëndësishme dhe të caktuara. Kështu ka qenë edhe roli në, në, në Koshar, që me ekipet e veta janë pjesë e luftimeve të njësive që kanë marrë pjesë atje, po jo pjesë e subordinimit të komandantëve që kanë udhëheq, po i bënë operacionet dhe i udhëheqin vetë në bashkëpunim edhe në bashkërendim, sidomos në mbledhjen, në vëzhgimin, mbledhjen në përpunimin e, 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 e të dhonave të forcave të armikut edhe në territor edhe në brenda, që pastaj vinë në shërbim për me bo ekzekutimin e operacionit të duhur. Mm. Edhe e, këto njerëz duhet shumë pak përmenden Edhe në lufta dhe mas lufta, interesant është, po janë për me heroj të vërtet edhe vazhdojnë të jetojnë si të tillë me modestinë e tyre që ka. Bravo, duartrokitje për për Kobrën dhe për këto fjalë të Mazador. Basafat, e po para disa dite në televizionin T7 nëse s'gaboj, General Kudus Selami tha që Tahir Zemaj në një farë forme ka dezertu. Cila është e vërteta në fakt? Ka ik, ma shkurt. Po, tani, ka dashtë Zoti që edhe unë të jam pjesë e këtyre ngjarjeve të luftës që ka ndodhur në Kosovë, mas që si të vegjël na kanë mësu që me shekuj do ta bëjmë luftën për pavarësi edhe çlirim nga, mm. nga okupatori serb. Dhe ngjarjet që janë zhvillu gjatë luftës edhe mbas luftës, Më bëjnë pak të dyshimtë që mos me besu historisë të shkruar të shqiptarëve në të kaluar. Pse? Sepse krejt mas luftës shumë janë bo njerëz komandanta, shumë janë bo njerëz që kanë kontribu, besa i kanë edhe ngjarjet i kanë deformu, ose i kanë thonë nga konteksti i vet, pa pas nivel të të vetin në udhëheqjen ose në bërjen e luftës, por kanë marrë kompetencat të flasin edhe në nivele më të larta për t'i dhënë një konotacion të krejt tjetër. Tashti, kur është fol, ju e dini me 21 qershor, kur është ba është ajo betimi i famshëm që njësit kanë hy tri brigadat, mesin atyre ka qenë edhe brigada që pastaj kanë Rrustem Berisha që i ka marrë një udhëheqje, Tahir Zema në Prapaqan e Dukagjin, ngjarje që janë përfol gjithsa herë, në në veprimet që i ka bo, që kanë qenë ekskluzivisht profesionale dhe ushtarake, luftarake, do të thotë edhe luftarake, që kanë qenë, që i ka bo njësit edhe brigadat operative të FARK-ut dhe të Ministrisë Mbrojtjes, ka qenë niveli ma të lartë. Ju e dini që forcat serbe kanë bo dëbimin e shumë banorëve civilëve, dhe torturat edhe po. vrasjet edhe. Ka ndodhur edhe kjo në Lugën, Lugën e Baranit, ku kanë qenë të stacionuara shumë forca. Unë kam qenë në në brezin kufitar, Ahmet Krasniqi ka qenë në në qendër aty si ministër, edhe Tahir Zema ka qenë në vend. Ne kemi pas komunikim me telefona satelitor, do thonë për herë të parë, domethënë, edhe urdhrin për mu tërhjekën Tahir Zema e ka dhënë Ahmet Krasniqi për t'u kursyer civilët në bashkëpunim me OSBE. Po nuk ka ik. Absolut nuk është, s'ka shansa, domethënë Nuk është e vërtetë ajo. Nuk është e vërtetë. Domethënë ka pas urdhër të dislokohet ta lejon për mos me ardhën edhe kërkesa ka qenë edhe nga faktori ndërkombëtar që ta bëjnë atë veprim. Si kam qenë në në telefonat satelitor. Po, disa njerëz mbas luftës janë bërë ma, ma vonë shumë të mençur, edhe nuk i flasin gjërat gjatë çka ka ndodhur gjatë luftës, po nga ky pra, po me thonë që ajo nuk është e vërtetë ajo që ka thonë Kudus Lama? Nuk është e vërtetë se Kudus Lama s'e ka njoft fare Tahir Zemën. As nuk ka pas qasje me ditën që që sho, që sho tu, tu zhvilluar ajo, ajo ngjarje. Fund fundit, Kudus Lama nuk ka pas edhe kompetenca, nuk ka kompetenca të flas për njësit ose ngjarjet që kanë ndodhur aty. Po se s'ka qenë pjesë e vijës institucionaliste. Nuk është me rëndësi, ai ai është pjesë, a është pjesë, nuk ka, ai nuk i ka ditë edhe nuk i di ngjarjet që kanë ndodhur edhe vijën komanduese edhe planifikimin edhe realizimin e operacioneve strategjike që ka pas Ministria e Mbrojtjes. Sepse këto ne i kemi këto plane i kemi bërë në vitin 98, domethënë edhe janë miratuar këto plane edhe nga qeveria, edhe nga Ahmet Krasniqi dhe shtabi që ka ekzistu, që të bëhet depërtimi në tri drejtime. Unë më vonë kom jam thonë një sekret që nuk e di ndoshta edhe vetë ekzekutuesit e Kosharës, se manipulojnë edhe me këto moderatorë shumë, edhe televizione, për me dhonë kahje tjera, po. fatkeqësisht, se thonë Kosharja është pjesë e shigjetës.